Të paktën njerë në jetë, kështu të ka ndodh ty vet. Dje, sot apo dikur, le të rikujtojmë dhe njerë momentin kur Momenti kur zgjohesh nga gjumi dhe zbulon që pallati jot nuk ka drita. Ngrihesh qorazi për në banjo, e përplas gishtin e vogël te komodina. Në banjo s'ka ujë, sepse pompat që kemi në pallat punojnë të treja. Mirë surratin që nuk do e laj, por në krah kam gjyshin që e ka kap diarea. Bëj të ha mëngjes një fetë buke, një vezë, por jo, qetësi nuk kam, se pa nisur mirë dita, komshiu filloj të ha prap vrima me trapan. Kështu dal në balkon. Më në fund! I qetë vazhdoj të ha. Ah, qetësi. Po shoh para meje pesë burra që bëjnë shurën te muri pallatit përballë. Në fush apo në mal, na mbledh i njëjti hall. S'është skeç a parodi, është ajo çka ndodh për ditë këtu në Shqipëri. Të paktën njerë në jetë, kështu të ka ndodh ty vet. Dje, sot apo dikur, le të rikujtojmë dhe njerë momentin kur Momenti kur bie alarmi dhe ngrihesh si i vrar. Treqitaj. Se ke mësuar gjithë natën e ke shkuar të flesh vetëm 5 minuta më parë. Momenti kur duhet bësh gati për 10 minuta, ikën dhe 3 dhe nuk arrin të gjesh gjërat që para një nate vetë ti nuk e di ku i le. Ku janë? Të piash rrëmuje nuk di ku t'kaloj, kur si ton më me mami s'ka shans që të vesh dy çarape njësoj, shoku. Se di si do shkoj, këtë vit do kaloj dhe këtu qëndroj. Për hallet mendoj, Ja shumë. Vjen çasti kur vërtet Po vjen. mendja fillon rrëshket. Më po kush doli e para? Kush? Veza apo pula? Pse u nda Dafina nga Ledri Vula? Në fush apo në mal, na mbledh i njëjti hall. S'është skeç a parodi, është ajo çka ndodh për ditë këtu në Shqipëri. Të paktën njerë në jetë, kështu të ka ndodh ty vet. Dje, sot apo dikur, le të rikujtojmë dhe njerë momentin kur Momenti kur s'punojnë semaforët se po bie shi. O, ne, ne, ne. Momenti kur kafet duhet t'i paguash ti. Momenti kur shkoj në dyqan dhe s'di ç'të marr. Momenti kur harroj ditëlindjen e saj. Momenti kur je në publik e një port të vjen. Momenti kur autobusi mban era qen. Momenti kur të del kushuriri tipi që po shaje. Momenti kur dua t'i bëj muti gjithçkaje. E po si nuk gjetëm një moment të bukur? Nuk ka.